Qëndrimi zyrtar i Partisë Demokratike është bërë i qartë nga kryetari i saj. Juve që ne nuk pranojmë që kandidaturat që emëron, që propozon Partia Demokratike, t'i propozojë majoranca. Ridvan Bode nuk është përfaqësues i Partisë Demokratike, por është i Edi Ramës. Që nuk pranojmë që përfaqësuesit që duhet propozojmë ne në institucione, t'i caktoni ju. Prandaj e kundërshtojmë praktikën tuaj dhe votimin që keni bërë dje dhe që doni të bëni sot. Tregoj një dokument komunikimi që ke bërë me Partinë Demokratike ose me pakicën në parlament për këtë çështje, Taulant. Para se të thuash që i kam djegur gjitha rrugët, referoju kushtetutës dhe rregullores. Rastet i ketë qarta. Nuk kalojnë tre kandidaturat kuvendit me 28 firma. Kalojnë çdo kandidat me 28 firma. Po gjete një praktik që kur është krijuar ky kuvend deri më sot, që është ashtu si vepron ti, atëherë unë tërhiqem nga kjo. Më thuash ti mua që Ridvan Bode është i imi dhe unë kam quar Ridvan Boden të kap bashkë me Edi Ramën bankën e Shqipërisë? Kjo është turp. Kjo është turp. Nuk mund të vijë dita që Erdi Lykbashi t'i bëj gjyqin Ridvan Bodes këtu në këtë seancë. Ta thotë që e kemi kapur ne Ridvan Boden, kur Ridvan Bode sigurisht që ka qenë ministër në dy qeverisje të ndryshme të Partisë Demokratike, edhe në Saliun e parë, edhe në Saliun e dytë. Po ashtu, edhe zonja Suela Popa, Tavo, është sigurisht një kandidaturë serioze, e cila në asnjë moment nuk mund të konsiderohet si një përfaqësues i Partisë Socialiste.